Cambi salite interessante, poi c'è il coach che abbiamo preventato salite ancora più interessante. Ani, unisha per capire se do kisha një flip chart, do kisha edhe një prezantim për juve, por është më mirë kur bëhet spontane. Kështu që unë kisha një pyetje për ju. Se vini në shkollë? Se ju re mami, se ju re babi, se ju nga të bon shëqëria, se duhet a bëni, apo se se doni të bëni. Okej, qëfar doni të merni nga shkolla? Qëfar doni të bëni me këtë dhije? Qëfar jeni duke bërë për të ardhmen tuaj? Kush nga ju lexon? Jo vetëm librat e shkollës, librat e tjerë. Çfarë lexoni? E di pse duhet ta bëjmë fjalë në komunikimit, sepse unë do kisha shumë dëshirë kur isha në moshën tuaj, të kisha mundësi përveç syrshës dhe presorit që ne na kapin për favoritësh, ju pas besoj se ju kapin më tani. Edhe pse isha komandant qetën atë kohë që unë dhe nuk e dini se çfarë është qeta. Edhe nuk na orientonin se çfarë ne duhet të bëjmë për të ardhmen tonë. Dhe është shumë e mirë shkolla patjetër, por ju sugjeroj të lexoni gjëra që lidhen me zhvillimin tuaj personal. Nuk do ju duhen nesër rreth 90% e këtyre gjërave që bëni në shkollë. Më falni drejtoreshat, më falni profesorët, por fatkeqësisht nuk të duan. Janë disa gjëra që të ju duan, dhe ato janë më të rëndësishme. Një, arti i të folurit në publik, apo komunikimi. Aftësia për të qenë para njerëzve dhe për të patur mundësi t'i thuash atyre idenë tënde, mendimin tënd, opinionin tënd dhe t'i imponosh ata. Dhe të dy, aftësia për të shqitur. Kush nga ju dhe të bëhet shqitës? Dhe njerë, nuk ka rëndësi, kush nga ju dhe të bëhet shqitës? Të tërë shqitës dhe? Aftësia për të shqitur është ajo që e lëvizë ekonominë. Sot jeni në një shkollë private, ata janë të aftë, t'ja ushqesin juve, unë ti për të ardhë në shkollë duke ofruar mësues të mirë, një ambient fantastik, një kurikulum të pasur, një siguri që ju nesër me një pjetë të dura për të dalë në treg. Po jo, pra po ju ushqesin. Profesori që jetë mësim, po ju ushqet pjetë të ti. Juve, ishtis një mamit e babit, apo vllajt apo motrës, kur i merrni ato 5.000 lekësha, 10.000 lekësha, telefonin celular, etj. I thoni që mami babi dëgjose e ka i klienti telefonin së 5, së 6, pse mos e kem edhe unë, apo na duhet pa tjetër, sepse shokët e miqtë e mi janë shumë më të mirë se sa unë, pse mos e kem edhe unë si ata, urdhë? Absolutisht që e bëjmë, dhe kush është ai që merë notat mira, apo e lidhë të gjë me aftësinë për të patur sa më tepër për të dhënë mamit apo babit apo vllajt apo motrës, patjetër që e merr atë që ai duhet. Kush nuk është i Zoti, nuk e merr dot. Ju besoj njëni keni dëgjuar për Maslow? Piramidën e Maslow? Po. Po apo jo? Po. Po apo jo? Atëherë, unë do ju bëj diçka, do ju them diçka që është shumë e mirë se Maslow sipas mendimit tim. Kush ka dëgjuar për Tony Robbins? Kush ka dëgjuar? Ju sugjeroj të gjitha ta shikoni, ta kontrolloni, ta ndiqni, ta dëgjoni. Në fushën e veçvillimit, ai sot është the best. Më i mirë. Do të thënë është Tony, kanë sa të tjerë. Do të thënë, ta vënë poshtë, pastaj fillojnë të tjerë.
dhe Toni e ka ndarë pjesën e nevojave njerëzore në dy kategori të mëdha, nevojat fizike dhe, apo nevojat ekzistenciale dhe nevojat shpirtërore. Dhe katër nevojat ekzistenciale janë: e para, siguria, certainty; e dyta, pasiguria; e treta, significance apo rëndësia, qenë të rëndësishëm; dhe katra, dashuri apo connection, apo lidhje. Të gjithë neve kemi nevojë për siguri dhe pasiguri. Të gjithë duam të bëjmë her pas here gallat, edhe pse vini në shkollë, dhe njëherë duam kujtun të shkruajmë poshtë shkollës, të ngjisen atë çmçakizin, apo të lënë një orë mësimi. Pak të ne në kohë tonë i linim dhe njëherë. Juve si kini do? Okay, kjo është fantastike, që nuk keni mundësi ta bëni. Neve dilim nga dritarja, ju s'keni ku dini këtu. Por është shumë e rëndësishme njerëzit bësh nga këto gjëra budallaqe, nga këto gjëra që janë shumë spontane, sepse krijon emocion brenda vetes tënde. Dhe katra, të gjithë kemi nevojë për të ndjerë të rëndë, e treta, kemi nevojë për të ndjerë të rëndësishëm. Pra i rëndësishëm ke një post, i rëndësishëm se ku diun ke një veshje të mirë, i rëndësishëm sepse je kaçorec ky djali që të bëhet se djalli. Dhe gjo, ashtu i kam patër dhe unë flokën dikur. Tani jo mërë. Dhe katërta, dashuri apo lidhje, connection. Pra të gjithë kemi nevojë që kemi miqë, kemi shokë, të duemi nga të tjerë dhe të duam të tjerë. Por dy nevojat shpirtërore janë ato që bëjnë njeriu të kërcojë veten e vet në nivel tjetër. Dhe këto janë: një, rritje; dhe dy, kontributi. Pra shumë e rëndësishme që të gjithë neve të mendojmë që duhet vazhdojmë të rritemi gjithë jetën tonë. Nuk mbaron shkolla në moshë 22 vjeçare, apo 23 vjeçare, apo 24 vjeçare. Shkollimi, edukimi fillon në moshën 21, apo 22, apo 23. Ju sa po jeni futur në këtë rrugë, ju tashmë po bëni atë çka duhet bëni për të pasur shkollimin konvencional. Është shumë e rëndësishme që tashmë të mendoni se ku doni ta shihni veten tuaj pas 5 vjetësh. Pas 10 vjetësh. Pas 20 vjetësh. Kush nga ju do të jetë bilioner? Bilioner me B si bravo. Kush do që t'jetë bilioner? Më ngrini duart gjithë se nuk ju kushton gjë, është thjesht një dëshirë që ti ke, imponoja vetes tënde. Atëherë, çfarë je duke bërë për të bërë bilioner? Kush nga ju ka shkruar gjërat që do në jetë? Çfarë do të arrijë? Kush i ka të shkruara? Kush i ka të shkruar do marrë mikrofonin të flasë? I ke të shkruara? Jo, ato që janë në mendje, siç vini i kin. E shkruar, e lexuar, e shkruar, e lexuar. Dhe ju themi një gjë nga jeta ime, në 2000, në dhjetor 2017, shkrova çfarë unë doja të bëja gjatë 2018-s. Dhe bllokun që mbaja shkrit, kur shkoja nëpër trajnime apo që mbaja shkrimet e mia atje, më mbaroi dhe më fillova bllok tjetër diku nga fundi qershorit, fillimi i korrikut. Dhe kuptohet fillova bllok tjetër. Dhe kur shkova në dhjetor, kur bëja përsëri ato rezolucionet për vitin që vjen, i lexova dhe pash që rreth 90%, më thënë nga 12, 10 prej tyre i kisha realizuar. 10 prej ëndrave, qëllimeve, objektive që kisha vendosur vetes, të shkruara dhe të lexuara nga janari deri në qershor, unë i kisha realizuar. Gjasat janë që nëse ato dy tjerat do t'i kisha patur gjithmonë para meje, do t'i kisha bërë. Thjesht, ajo që ka ne na ndodh është humbja e fokusit. Apo, si që thot Simon Sinek, kush nga ju e njeh Simon Sinek?
Simon Sinek. Simon Sinek ka dy topik që i ka, dy çështje që i ka për zemër. E para është millennials, ju jeni gjithë millennials. Pra keni lindur mbas viteve 90. Majdën 2000 shumica. 2000 cana për. Dhe ai dhe dyta është leadership. Dhe tregon se çfarë millennials realisht vlerësojnë. Dhe rritja është një nga ato. Unë ndesha të isha një flipchart dhe bëja një ushtrim për t'ju lëvizur pak, por nuk e kemi. Pra shumë e rëndësishme ku ne fokusohemi, aty ku ne mbajmë mendjen tonë, ku ne mbajmë përqendrimin tonë, ajo çka ne bëjmë. Dhe sëmundja e shekullit, e dini cila është? Celulari. Okej. Pjesërisht jeni të drejtë. Sëmundja e shekullit është përqendrimi. Sepse ne sot, okej, respekt e këtyre që organizojnë telefonat juve, po ne që jemi gjithmonë marrëdhënie pune, jemi të varur para saj pajisjes. Dhe te kjo pajisje, ne kemi gjithë çka. Aty është emaili, aty është faqja webit, aty është Instagrami, aty është Facebooku, aty është LinkedIni, aty janë kontakte, aty është WhatsAppi, aty është Viberi, aty është Snapchati, aty janë të gjitha. Dhe ne duam të kemi atë të që thoshte Toni, atë connection, lidhje, dhe gjithmonë duam që dikush të na komunikoj, të komunikoj me dikë. Dhe jo më larg se dje isha me një mik, po flisnim për një platformë nga Maqedonia, po flisnim për një platformë trajnimesh që ai kishte. Dhe ai thoshte, unë kam punën nga ora 6 e mëngjesit deri në 6 mbasdite. Por nga ora 6 e mëngjesit deri në 6 mbasdite nuk kam fare telefon në zyrë. Pra është asistentja ime e cila merret me të, kur duhet ta bëj telefonatë bëj, por WhatsApp nuk ishte fare, Viber nuk ishte fare, Facebook nuk ishte fare, Instagram nuk ishte fare. Por vetëm me trajnime gjatë 2018-s ai kishte gjeneruar 10 milion dollar turnover vetëm në Maqedoni, që është sa gjysma jonë. Pse? Një çuneri sa u mbaruar universitetin dhe ishte fokusuar vetëm në një objektiv dhe asgjë tjetër. Sa mendoni ju jeni ju të fokusuar tek ajo çka ju doni? Nëse me të vërtetë dini çfarë doni. Shpresoj, besoj dhe dëshiroj. Po më beso. Problemi më i madh nesër kur t'jeni në treg, ka përqen shpërqëndrimi. Dhe sa më tepër ne ta kuptojmë të gjë dhe të mundohemi, të fokusohemi vetën tonë, të ka e gjë që ka ne realisht dua, dhe ta bëjmë ato me gjithë që njën tonë, me gjithë shpirtin tonë, aqë më mirë dhe jë. Kryeta pak më përpare, sa për jush duan t'jenë bilionera. Dhe ngritëm disa duar. Dhe ta qëfajnë duke bërë për të bërë bilionera. Dhe asë kush nuk ta asë gjë. Sepse, realisht është shumë e vështirë që sot, ose mendoni ju që shumë e vështirë, ta mendoni se qëfar duhet bëni sot për të shkuar në atë nivel që ju duket shumë larë. Kam rreth 6 muaj, ose t'i shkame shumë, vajza ime Noa, është 5 vjeç e gjysëm. Jo edhe 100 lutem, sepse unë dhe jetoj 120, kështu që ajo dhe jetoj qikë më shumë se unë. Falenderoj. Edhe më kërkon nga që Mejt, që është vajza e madhe, që është dhe emri i kompanisë, Mejt Realty, i është 10 vjeç e qikë, edhe japë lek. Dhe Noa filloj të kërkon dhe lek. Po Mejt unë jepja, ku di unë, 1.000 lek, 1.000 lek, sa i që kërkon dhe, se i donë dhe për t'i shpenzuar.
Dhe Noa kuptoi që unjetja Noas 500 mijë lek, se është ende me bimësit e këshpia, edhe pa që me i djetja më shumë, në nërkoj që në bisedonin, më thot papi, pse jep ti më shumë mejt, se mejt e jep peletre, mua me jep monet. Do në thash zemra sepse mejt vendosë një pjesë parave të investoj për të një apartament. Ok, tha, edhe unë do të apartament. Thash, ok, për çfarë do apartamentin? Në ndërkoj që mua më gjonë gjithë kohën, të gjoj video, audio, të gjoj libra atjerë, ta, unë duhet ta shes me qëraj. Ta shok e zemra, ta japësh me qëraj. Okej, okay, ta jap me qëraj. Okej, okay, qëfar do bësh me qëraj? Dhe Noa më thot, me qëraj që do marë, unë do plej kokomila. Kokomila janë të qokolata, këtë jonë, më bërtësira, etjere, etjere. Do plej kokomila, do plej kukla dhe roba. Ta shë fantastike fare, atër. Nëse ti ke një vënd, Gjarë, si i thonë gjarë shqipë. Si që edhe i kavanos, po. Jo i kavanos, e i që mbahen parat. Ok, një kasë. Në që ose ke një kasë këtë futësh parat, atër unë do t'japë ty specifikisht vetëm për të plirë apartamentin. Dhe tashmë, Noa më kërkon natë për natë lekë për t'i futur të kasa me cilin do plirë apartamentin. Sa për jush kanë kursyër lekë për nesër, ose kursejnë lek për nesër. Sa keni kursyër? Sa keni kursyër? Po bëjë një logari shumë të thjeshtë. A no është 5 vjeç e qik. Okay? Pra, po e sëmë 6 vjeç. Dhe në moshën 8 vjeçarë, i thëmë 12 vjeç. Dhe në moshën 8 vjeçarë. Në qofë se unë japë Noas rreth 1000 lek unë, 1000 lek Eva çdo nat, i thon 2000 lek. Shumëzim për 30 ditë 6000 lek. Shumëzim për 12 muaj i thon rreth 700 ca mijë lek. Shumëzim për 12 vjet i thon rreth 8 milionë, qëllum 700.000 lek sa i vjen. Pra, çfarë do bënte Noa në moshën 80 vjeçare me ato 8 milionë ca lek që normalisht do ishin akumuluar? Do kishte mundësi realisht ta blinte apartamentin. Me kredi, kuptohet. Në Tiranë, ëh? Ose këtu në Berat mund ta flesh pse? Okay, okay. Pra, e kuptoni se çfarë ndodh nëse secili prej nesh edukohemi me logjikën e fitimit paras, me logjikën e mendimit për të shtuar vlerë tek vetja jonë dhe tjerët, kundrejt punës tonë, jo kundrejt punës mamit dhe babit. Sa për jush mund të marrin vendim sot që do të shkruajnë dëshirat që kanë? E, pse nuk e ngrini dorën, është vetëm një shkrim. Nuk ju kushton asë një gjë për gjë. Gjasat janë që edhe mund të mos... Gjasat janë që edhe mund të mos realizohet. Për ekziston një mundësi që përët realitet. E kupton që farë ndohë nëse juve do shkruani që do bëheni milioner. Dhe ekziston mundësia që njëri për jush të bëhet milioner. Vetëm njëri për jush. Po sikur të bëhen 2 për jush. Po sikur të bëhen 3. Po sikur të bëhen 10. Po sikur të bëhen 100 për jush. E kuptoni se ku do jetë Berati nesër. E kuptoni çfarë ndodh nëse ne do kemi atë fuqinë tonë për postvendore dhe ekonomike, nuk do kishim nevojë as për makaroni. Dhe asë për, këtë unë, qënët atyre që të pusim bëhet. Mirë pra mirë, për duhet bëjnë qika. Pra nuk të këshim nevoj për asë kënd. Problemi ju një matër që ne nuk kujtesemi të mendojmë për nesër, të zhvillojmë për nesër. Edhe këtu,
Atëherë, i bie që ma kanë reduktuar nga këtu dhe këtu. Ky, mendoj unë, është problemi më i madh i shoqërisë shqiptare. Dhe unë shoh, ndjej, mendoj, besoj dhe të shiroj që brezi juaj të mendoj ndryshe. Sa për ju që njojnë Apollon Hillin? Kë ke lexuar? Okej, okay, se ke lexuar me vëmendje. Si ti jesh një superstitës që ka shkruar Brian Tracy. Napoleon Hill i ka shkruar një super libër, Mendo dhe bëj pasur, Think and Grow Rich. Është libri më i shitur ever i gjitha kohërave në fushën e veçbillimit dhe çikjes. Ja u sugjeroj të gjithëve ta lexoni dhe ta keni gjithmonë në veten tuaj. Siç e tham në fillim fare, gjithçka, gjithçka vërtitet vetë shitjes. Ajo që unë përshof kam që ishtë parë, përshof disa për ju që në bajnë të kratë të kryzuar, përshof që jeni përzitu nga djeli, Tony Robbins ka triadën, neve jemi atë gjëndje që kemi, pra nëse ju më djeni mirë me veten tuaj, ja impononi vetes tuaj që ju jeni të paparë, jeni të shkëllqyri, jeni të prekulluashë, atë gjasat janë që me të vërtet ju jeni. Dhe i thot, baza e gjithë shkaje është fiziologia. Mënyra se si ndjehesh. Sa për ju është do të donit të dëgjonit një klient, apo këtë do tjetë që delëtu nëse unë do vje, do thoja. Sa për ju është e kanë dëgjuar në Apollon Hillin? Kanë dëgjuar, eh? A është njërë i ka shkuar në libe, më do të fakë. As nuk të ju plasë të fare. As nuk të intereson dhe hiqë, nuk do të donit atë qoni, do mërziteshit. Por, në moment që ne përpiqem kushdo në çdo gjë që ne bëjmë, çfarë do të marrdhënie që ne kemi, shok, mik, nxënës, profesor, apo një zyrsh apo një profesor e cila kur del përpara, juve ju imponon karizmë, ju imponon besim vetvete, ju imponon dëshirë, ju imponon energji, ju imponon që ajo apo ai beson tek ajo gjë që thot. Ndjeni totalisht fokusuar. Edhe nëse nuk është edhe aq i aftë sa duhet, apo aq i aftë sa duhet. Statistikisht, rreth 78% asaj që njerëzit mbajnë mend është energjia apo mënyra me cilën përçohet mesazhi. Rreth 7% janë fjalët dhe vetëm 3% është kuptimi për fjalët. E dini apo jo? Pra baza e gjithçka e gjendjes tonë është fiziologjia. E dyta, e triata, e tërkëndshi, është fokusi. Ku fokusi shkon, energjia shkon. Pra nëse jemi të fokusuar të çdo gjë që ne bëjmë, pra nëse vendosni të jeni në shkollë, fokusohuni ke shkolla, të jeni më të mirët që mund të jeni. Mos u krahasoni me askënd. Nuk ka rëndësi nëse tjetri është më i mirë, ai është më i mirë për 1001 arsye, apo ajo është më e mirë për 1001 arsye. Gjasat janë që ti je më i mirë për 1001 arsye të tjera. Thjesht fokusohu tek vetja jote. Çfarë unë mund të bëj? Çfarë duhet të bëj? Çfarë kam dëshirë për të bërë? Çfarë mendoj, çfarë projektoj, çfarë vizualizoj për të bërë? Unë për veten time. Si mund të jem më i mirë sot se dje? Si mund të jem më i mirë nesër se sot? Si mund të jem më i mirë pas një viti? Krahasim me si vjet. Si mund të bëhem më i miri që mund të jem? Jo më i miri nga të tjerë. Shko, unë kam qënë ku jeni ju. Dhe absolutisht ishte qitë më krahasoheshin. A i morin 10 ose 9 ose ku jun, pse a i s'ka mësuar unë e di që nuk lexon, lexon e tjerë, tjerë. Më falni për shprehje. E ku ti plasin? Yes. Se cili ka jetën e vet. Ajo nota, sa do e mirë të jetë, nesër nuk ka për t'ju dhënë asgjë në tregun e punës. Zero.
Ne tek me gjithmonë kërkojmë njerëz që të punsojmë. Aktualisht jemi 4 zyra, po duam zjerohemi të rritemi. Dhe nuk më intereson fare, nëse ka mbaruar universitet apo jo, nëse ka dhjetë apo jo, nëse ka bërë master apo jo, nëse ka bërë doktoratura apo jo, fare, çfarë di të bësh. Sa i zoti je në komunikim me njerëzit, sa shites i mirë je, sa korrekt je, këto ka rëndësinë je. Sepse nëse ne krahasojmë me një tjetër, gjithmonë do dalë dikush që është më i pasur, që është më i gjatë, që është më i shkurtër, që është më i bukur, që ka një makinë më të mirë, që ka rroba më të bukura, që ka një shtëpi më të bukur. Gjithmonë. Sepse sot krahasohesh me ata që ke krah, moment që nesër do dalësh në një nivel tjetër, do krahasohesh me ata që ke nivelin tjetër. Në moment që do të dalësh në një nivel tjetër, do krahasohesh përsëri me ata. Por nëse në një sallë, nëse në një shoqëri, nëse në një grup njerëzish, ju jeni më i miri, duhet ndryshoni grupin. Sepse nëse jeni një grup ku ti nuk mëson nga të tjerët, edhe gjasat janë që ka arritur maksimumin tënd. Dhe kalon ke niveli tjetër i cili thuhet next. Next mund të jetë marrëdhënie, mund të jetë në shoqëri, mund të jetë në punë, mund të jetë në shkollë, mund të jetë në çfarë do lloj ambienti ku ne jemi. Sepse gjithmonë do ketë ndryshim. Dhe duhet që ndryshimin, çfarë do ndryshimin të jetë ta ngrini në sistem, ta mendoni, ta vlerësoni, njëkohësisht ndryshimin ta bëni pjesë tuaj, çdo gjë që ndryshon. Ne kemi shprehje në Shqip, uji që flet mbanerë, diçka e tillë. Pra uji duhet të qarkulloj, ne duhet të qarkullojmë, ne duhet të ndryshojmë, ne duhet të përmirësojmë, ne duhet të zhvillohemi. Dhe pa tjetër, gjatë gjithë kësa jete, gjërat këshia do në ndodhin. Problemet do në ndodhin, situatat do në ndodhin, emocionet do kemi. Do të shtojmë, do të qojmë për sëri, do të shtojmë për sëri, do të qojmë për sëri. Dhe pa tjetër që kjo është proces jetës, nëse nuk të shtonë, nuk mund të fitosh. Nëse nuk të shtonë, nuk mund të kesh sukses. Dhe nëse të pyesja çfarë doni nga jeta, unë e di që do më thoni vetëm dy gjëra. Çfarë? Lekë dhe pushtet ta një vajzë atje. Nëse duket është me LSI-n. Shiko. Ja, me që se e në beratë. Leku dhe pushteti është një gjë e cila një moment e ke, një moment se ke. Dhe për këtë dhe ju të regoj një histori. E kam dëgjuar, më duket nga Simon Sinek, një general amerikan shkon të flasë për një audiencë si puna juaj, sot për shumë e madhe. Dhe, ndërkohë që shkon, merë zbret ka avioni, merë taksin, shkon të ambienti ku bëjë konferencët, kërkon të hyrë nga përpara, nga kishtë hyrë vje, po që nuk e lani, thënë duhet të futesh këmbrapa, shkon këmbrapa, shkon të ambienti të këvëndi ku ishte kurinin ta policit, speakera, dhe i thot sa i zonjës të cilë ishte takuar një ditën përpara, i thot, ku mund të marrin kafe? Dhe i thot, atje ma tani këtë makinën, makinë e kafes. Shkoj të makinë e kafes, marrë atë filxanin, marrë futlekët dhe del kafja me atë filxanin plastik, edhe del për të folur. Dhe në moment që del për të folur, fillon qesh dhe të regon histori. Dhe fillon me këtë pjesën që unë fillova, pra unë sa po erdha, por thot, bjedh, unë isha general, dhe isha ndimë sekretar shteti, ka marrë do njëtë konferencë, në të njëtin kohë, në të njëtin vend. Kur zbrita nga avioni, më priste makina për para, së bashkë me security. Më qua në hotel, nuk disha të bëja check-in fare, se ma kishin bërë ta check-inin. Zbrita poshtë, ushqimi ishte për gati. Hëngra, taksia po më priste jashtë, së bashkë me security. Më sollën ke vëndi, dhe nuk hyra nga mbrapa, për hyra nga për para, nga dera e fshetë. Erda në këtë salë, dhe ndërkohë që të njëjtë zonjë i thash ku mund kem një kafe,
ajo më solli një kafe në një filxhan të bukur porcelani, me cilën solla po këtu, në këtë podium, siç janë tani, dhe piva kafe ndërkohë që flisja ke ju. Por, tani që po pi kafe me këtë filxhan plastik, kuptoj që filxhani porcelani nuk ishte për mua. Ky filxhan plastik është për mua. Filxhani porcelani ishte për ndihmën sekretarin e shtetit, jo për mua. Pra, nëse do kesh para dhe pushtet, në moment caktuar ato para dhe ato para për pushtetit ikën, zhduket dhe ngelet ajo që ti je. Ajo që ti beson, ajo që ti përçon ke vetja jote dhe ke tjerët, nuk ka më filxhan të bukur porcelani, po të ngjelet vetëm filxhani plastik. Po flisë pak më përpara, si janë dhe kohën? Okej. Okay. Sepse duhet të zbatojmë. A, të më të njeni duke bërë edhe plash dhe edhe leksion, fantastike. Po flisja pak më përpara, edhe unë po bëj plash, që jemi okej. Okay. Po flisja pak më përpara që gjërat do ndodhin jetën tonë. Dhe ndërkohë që thash të më kujtua një histori tjetër që kam dëgjuar, po që të ju prapë pregatis për të. Pra shumë rëndësishme se si ne i perceptojmë gjërat që ndodhin. Të gjithë kemi patur, kemi dhe do kemi momentet vështira. Momentet vështira me veten tonë, me jetën tonë, me familjen, me dashurit tanë, me ato çka ne jemi dhe çka bëjmë. Do kemi rrëzime, do kemi vdekje, do kemi hidhërime, do kemi dështime, do kemi sëmundje. Është shumë e rëndësishme se si ti e percepton dhe çfarë emri ti jep asaj. Dhe për këtë përsëri do të tregoj një histori shumë bukur. Përpara rreth 20 ca vitesh, Harvardi bëri një studim mbi binjakët identik. Dhe donte të kuptonte se si ndryshojnë binjakët identik mbasi ata gjatë jetës. Dhe tregonte për dy binjakë të cilët i rrifte jati rregullisht edhe ta dhe në natyrë. Edhe ishte drogaxhi, pianec, dhe përfundon të hynte dhe dilte nga burgu shumë shpesh. Dhe në moshën 6 vjeçare, përfundoi, që këta ishin 6 vjeç, babai i tyre përfundoi në burg për një kohë të gjatë. Edhe këta u shpërndan, pra jeta i shpërndaj në vëndet të ndryshme, sepse u pjersuan, i morën autoritet shtetërore e tjerë. Dhe pas 20 vjetësh, shkojnë studiuesit t'i gjenjë, dhe ti takojnë, dhe ti pyesin si është jeta e tyre tashmë. Shkojnë takojnë të parin, ai ishte në burg, edhe përpos tjerave pyesin. Pse mendon që ti je ky që je? Dhe ai përgjigje. Po. Me atë papa që kisha unë, e si mund të ndodhë të ndryshë. Dhe shkojnë tek vllai tjetër, i cili ishte një drejtor në Wall Street, ishte një familje të mrekullueshme, një shtëpi shumë bukur, edhe pra ishte shumë i lumtur, kishte një emër shumë të mirë në treg. Shkojnë të takojnë ke shtëpia e tij, i pret, pra me dashuri e tjerë ule, dhe ndërmes, ndërkohë që më bënin bisedën, duhet bënin një pyetje që kishin bërë të parit, dhe pyesin, si me ndonë ti, pra pse me ndonë ti e bërë kjo që e bërë tani, e kjo që je. Edhe i përgjigje. Me atë baba që kisha unë, e si mund të ndodhë të ndryshë. Pra, nuk ka rëndësi se çfarë ne na ndodhë në jetë. Është shumë e rëndësishme çfarë kuptimi ne japim
asaj që na ndodh në jetë. Çfarë mësimi ne marrim nga ajo që na ndodh në jetë? Dhe çfarë ne vendosim të bëjmë me të dhe me jetën tonë për ta çuar jetën tonë në nivel totalisht tjetër? Dhe këtë e bën secili për veten e vet. Nuk ka për të ndikuar askush tjetër. As shoqëria, as ekonomia, as politika, as prindrit, as vllaja, as motra, as shoku më i ngushtë që ti ke, as biznesi që ke, as një gjë. E vetë një gjë, e vetë një person, i cili jep drejtim dhe përcakton se çfarë kuptimi je pasaj që ndodhë dhe çfarë do bëj me atë që mësoj, je ti. Jam unë, për se cili prej nesh. Dhe nëse ne përpiqemi të mundohemi të kopjojmë të tjerët, apo të mundohemi të themi që të dimë se çfarë të tjerët kanë apo janë, dhe ju sugjeroja që çdo që ju mendoni dhe konsideroni suksesshëm, në çfarë do lloj fushë, të gjeni kohë, akses, mundësi për ta pyetur, për ta diskutuar. Si e bërë kjo që e bërë? Çfarë ke bërë? Ja u siguroj, të gjithë pa përjashtim, kam mësuar vuajtje, kam mësuar dështime, kam mësuar suksese, kam mësuar edhe tredhira, kam mësuar sëmundje, kam mësuar vdekje, kam patur të gjitha në jetën e tyre. Po në fund fare, ata kanë vendosur, jo, nuk është kjo që më ndodh mua që përcakton se kush unë do jem. Kjo që më ndodh mua është ajo që ka përcakton se kush unë jam aktualisht dhe çfarë më ndodh tani. Po jo kush do jem nesër. Kush do jem nesër e përcaktoj vetëm unë. Dhe asë kush tjetër. Shikam, për i tregoja pak më parë profesorit, shkova në një universitet bujqësor për një 40 minuta speech, dhe nga që ishte auditori shumë i mirë, përfundova pas 3 ore gjysmë. Kështu që po fillova me mikrofonin, nuk mbaroi kurrë, por do doja ta përmbledhja gjithçka që ne folëm në një mesazh të përbashkët. Një gjë vetme. Mos pranoni asnjëherë realitetin që pretendoni se keni dhe jeni. Përpiquni gjithmonë të ndërroni ëndra të mëdha. Nuk ka rëndësi nëse janë të parritshme sot. Jo më kotë të thashat punë e bilionerit. Është shumë e lehtë bëshme nëse ti fokusohesh. Kam fatin të njoh njerëz të cilët janë edhe çuna trinë dhe goca të reja, të cilët sot po financohen nga Google-i. Jo, në datë 20 janë një djalë që punon të LinkedIn-i dhe të takoj pa tjetër. A ideali është bëtjet i kute 27-28 vjeqë dhe në basi mbaroj universitetin për Information Technology, për IT, filloj të bënde video, e ka emrin, nëse më kujtoj, të ndishtë nëse është qumë fantastik, së më vjenë. Edhe para rreth 3 vitesh ky filloi të bënte video tutorials në për LinkedIn-in në YouTube. Pra si keni mundësi ta përdorni LinkedIn-in e njëjtë besoj. Okej. Okay. Ju sugjeroj të jeni ke LinkedIn-i. LinkedIn-i është një portal fantastik profesional, nuk është me foto e me gjëra si puna e Facebook-it e tjerë. Ju sugjeroj të jeni. Dhe ndërkohë që bënte video për rreth 1 vit e gjysmë, afërsisht 2 vjetë, pa marrë asë një kacidhe, asë një kohër lekë, zero. Arxon të kone vetë, një orit e veta, djetë e veta, dhe i vendoste ato një YouTube që njëzë kishë mundësi të shikoni. Anglisht kuptohet. Dhe pra një vit jetë sa, atë e kontaktuan nga LinkedIn-i në Silicon Valley në Amerikë, San Francisco, dhe e morën dhe sot ai punon atje. I quniri, i cili nuk ishte, pra, okej, okay, bënde diçka në Shqipëri sa për të mbijetuar, por u fokusua, u përqëndrua për të bërë diçka që ai donte, për ndihmuar njerëzit se si ta mund ta përdorin LinkedIn në mënyrë më profesionale. Dhe këtë gjë e bëri pa patur asnjë lloj përfitimi, zero.
Përdorte YouTube-in i cili është free, është falas për gjithë ju, për gjithë ne. Dhe njerëzit e pan, njerëz nga LinkedIn-i e pan, dhe e morën. E kontaktuan, i rregulluan letrat e gjitha çfarë duash, dhe sot ai është pjesë e LinkedIn-it, bën tutorials dhe bën teaching për qoftë